O Juela, o Juela, o je. Ça shpreh dje? Ça shpreh dje? Do doja ta desha. O dashuria, o miku im, o Stenaldo që vdes për femra. E je xheloz, o xheloz, o Juela zdrit, o Juela shkëlqen. Dielli është vetëm për ty dhe Stenaldo sonte. Kaq diej vetëm për tasin. Vetëm për tasin, shoku mirë. Po, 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 po. Po si u degjenerove mbrame? Plasni se Stenaldo do Juela dhe ta marrin vesh që të gjithë. Dashuria është gjë e bukur dhe unë jam pro. Jam pro dashurisë. Ti pro dashurisë. Të gjithë njerëz votojnë Stenaldo dhe Juelën të jenë bashkë. Se kështu duhet jetë. Ti dashuron që je një. Se ti je blerë mashkull. Je një dashuron. O mashkull i degjenerum. Ti që dashuron një herë një javë. Një herë një javë do dashuri ti. Ke maru punë ti, mashkull i degjenerum. Një herë një javë dashuron. Javën tjetër kujt dihet çfarë ndodh. A, të kishe përvu çështje dashurie. Ja, Krizi, ja, Krizi, hajde pikos me të. Shohani me familje. Krizi! Ti kështu njeriu je Kesi, ti gjykon një njeri pas të ndjenjave të dashurisë e të lotëve sipas teje. Mirë, po, zoti, mirë. Shumë bre herët bre, shumë herët bre, o bro. Bukën s'kena maru, kafën s'kena pirë. O, sa e mirë, bre. Mblidhen bashkë dhe duan me të sulmu, edhe mërziten tani. Sa orë është me e bo këtë? Shife, i flasin vetëm njëri tjetrit. Oh. Kanë të mbaruar. Sa ka qa dje, Mateo? I kështë pa në të verdhë, edhe me i kapi e bëri të bardhë komplet. Edhe me i kapin e boni të bardhë komplet. Si kameleon, ndroi ngjyrë për herë, u përshtat me divanin. E më thot mu pastaj. Ti po turpe? Turp të vi që ti merresh e gjykon një njeri që shpreh një vlerësim, e një ndjenjë. Shprehu dashuri, jo vlerësim. Po, dashuri vlerësim, edhe vlerësimi është një formë dashurie. Aha. Okej? Yes, like, Nard Ndoka. Jo, jo. Nardo! Po shëndesim Nard Ndokën. Kush të vlerëson, të vlerëson. Ja, shikon ti as vetë si merr seriozisht, shi si qesh, dhe më rri qafsh mua, bur. Ora, Po jem qafsh, Tereziti, a më jem qafsh, Tereziti. shi si qesh. Okej, A ma qesh me qik, ma qesh Po me qesh 5 ti, minuta. qesh ti. Qesh Qesh me ti, 5 okej, si ti je për të minuta. qesh. Okej, si ti je për të qesh. Unë pra Ti je për punë të kam marrë, qesh. jam aktor Po, portokallie. Po, shumë mirë. Ne, unë e ti kemi të përbashkët solidaritetin. Bravo. Po s'do të thotë që ti nuk je serioze dhe unë nuk jam serioze, Po s'të okej? kam thënë herë që si je serioze. A, Ti më pashim. Ti merresh të gjyku njerëzit që Stenaldo kanë Juela, ndjenja. love Kuptove? story, një dashuri e mbetur peng, një dashuri e thellë në shpirt që kuptohet vetëm.